Vjen mirë që rikthehemi përsëri pak ditë pas fitores. Një fitore që rrallëherë ka ndodhur e tillë. Rrallëherë ka ndodhur që kaq fuqishëm të mbështesim alternativën e Partisë Socialiste, jo thjesht si alternativë një partie politike, por si alternativa më e mirë tek e cila njerëzit besuan dhe shpresojnë për të bërë ndryshimet e mëdha për Shqipërinë që duam, ashtu siç ishte edhe logoa, për më shumë punësim, për më shumë mirëqenie dhe për një vend më të mirë dhe një shtet më të mirë. Kjo fitore kësaj here na shton me një përgjegjësi të jashtëzakonshme. Na rrit përgjegjësinë dhe peshën e rëndë por të bukur të fitores. Kjo bashkëqeverisje, të cilën e ka iniciuar Partia Socialiste në si një proces shumë i denjë, sipas një fushate dinjitoze që u zhvillua, po në të njëjtën mënyrë fillimi një procesi të tillë të bashkëqeverisjes bëhet i vlerë sa për ne, po aq edhe për qytetarët, të cilët do të ndihen pjesë e kësaj qeverisjeje për të ndarë së bashku problematikat dhe hallet e tyre. Deri në fillim të shtatorit, kur qeveria e re do të krijohet, këto prioritete të çdo zone të shkojnë përballë ministrive, të shkojnë në tavolinat të ministrive përkatëse për të dhënë zgjidhje atyre që janë më imediate. U sigurojmë që gjithë kjo vendimarrje dhe gjithë kjo iniciativë shumë e denjë Partisë Socialiste për të përfaqësuar qytetarët në mënyrën më të mirë të mundshme, do të jetë zëri juaj për zgjidhjen e këtyre problemeve. Ku do freka pak arsimin? Po. Me këto konkurse, me këto portale, jemi shumë pak nalë. Se jemi pak nalë? Do ishte më mirë që në të konkurset për një vend punë e zoti kryetar 3-4 veta për të të konkuroni, se këto portalet sikur nuk na përgjejnë se janë se i dakord, janë dakord. Janë dakord, shqecim. Dhe në syrat, pritemi, bëhemi. Nuk ka rrugë, nuk ka mure në shkollë, nuk ka asnjë lloj mirëshënie të katalloj nxënësit, që vënë në mësojnë aty. Të punësojmë mësues të aftë që të vinë në këtë shkollë. Kemi gjithashtu aty një qendër shëndetësore. Qendra shëndetësore është pas një kusht minimal për jetesë. Njerëzit i kanë detyruar një kënjë këtej maksimumi dhe për një paracetamol duhet largohesh dhe të ikësh këtu, të kërkosh një paracetamol. Kemi gjithashtu të pastrojë kanalet. Kanalet s'kan përfunduar pastrimi kanaleve. Kemi kanale që janë lënë në gjysmë. Ashtu dhe fëmi gjithë dimër janë ujë në këmën që ikin në përpërë, përse për 3 metrë o asfalt. Këtu është vetëm një ambulancë, në para të të repasit e për injekcione, është atë një pjekë për më të veqë për nasionisit që dhe shërpimi, fëmi e të kërjen për një vaksin, për në lajnë e lartë. Gratë shtatë zane, të të vizituar në para portin, për të shërpyer, ikin nga këti, bëja lokalit paru, pa unë panë kur të aty, shumë mire pati. Dhe të ikë i shruar shtë të zane nga këtu e dhe të vej në lartë dhe që të duas, është nuk e di. Me i fjarë, unë vendoj që shërtimi shtetësora të po përgatohet. Është prioritet. Të ketë edhe këtu. Infrastruktura të regulatë, sepse ambjente të rëna në do punojme bashkim që të mobilohen, tjenë në rendit e duara, dhe besoj se do bëshë në shpecë në kam marrë kontakte në bashkimi, kam marrë dhe shkresat e kam forë. Po që të thejet ato tre institucione për infrastrukturën e të rotu dhe i kampus të përgjithshëm, do atë jetë kjetë edhe ambjente më të tepër ta për barbikuar në skotësit e tjerë. Dhe ishte gjë e mirë dhe shpresoj që... Këthimi një qendra komunitare. Dhe që se pash dhe i ta tipu unë i urojë dhe të tjetës, që këto qëra ta i kërë e interpretatme, dhe shpresojnë për të bërë ndryshimet e mëdhenjë dhe për një vend më të gjithëve. Të falenderoj atë gjithëve për besimin që na kemi. Shumë pozitive për të arritur këtë fitore që kemi arritur. Për të hyrë në shtëpi të shumë banorëve,
Por të fitore kësaj here, na shton me një përgjegjësi të jashtëzakonshme. Thuar Partia Socialiste në si një proces në pjesë e kësaj qeverisje për të ndarë i marrë një dhe nga një, sepse ministrive përkatëse, për të problematika që lidhen me komunitetin, por ku jemi rikthyer qytetarëve lidhen pikërisht me këtë. Ka vënë në dije time që ju do doni që të ishin prioritare për zonën tuaj. Për të bërë maksimumin për zilin e të nuk do të ndalet zonave me cilat ka përduar, sepse është jemi, sepse për problematikat e tjera ne i kemi mbledhur gjatë fushat. Ta ka nisur rrugën e zgjidhjes disa jo, ne do t'i përcjellim për të në për instruksionet për kase. Ky guard dhe ajo më e prikasura që të shkolla, një kopsht, një shkollë nëndëvjeqare edhe një shkollë e mesme. Ne dhe ato tre shkolla duhet që të në regulohen. Në zënësi,